Isha e braktisur nga të tërë. Isha e braktisur, shumë e braktisur. Ti isha vetëm 15 vjeç. Po. E mitur. Se kam mbaruar klasën 8 që kam dashuruar me fjalën. Dhe dashurohesh me babain e vajzës. Po. I cili në atë kohë ishte ushtar në qytetin tuaj të lindjes. Po. U njohët në qytet. Aty bënte shërbimet. Kaloj aty, takoja. Ishin dashuritë e moshës. Po. Por kush da mendonte që ti do bëhesh e nën në atë moshë, në mbetesh e shtatzënë. Po. Dhe i të braktisi. Një fjalë kunata që unë kam sot, ajo hapi ma betin. Që unë isha shtazane. Ajo i lajmëroj gjithë. Me mamie, me gjithë pasaj. Që morën masat që unë i ka paralindje në prenjas. Që të mi izolonin. Se mos të bëja në i diçka me fjalë. Se presionin nga të shpis, nga vlezrin, nga fisin, nga të gjithë, të gjithë, të gjithë. Ma gjinon atë ko. Personin në fjalë e takove, besoj. Dhe ja konfirmove këtë lajmë. E kam takuar mas lindjes. Nuk ty, e maroj ushtri dhe iku. Në momentin që e mësoj familja juaj, nëna, babaj, vlezrit... E, filluan debatet, jo vlezrit, filluan pasajt me keq trajtonin, e... Ti sa po kështë mbarua klasën e 8? Po, nuk i befaj. Kanë shtruar dhe dhunat kome ty. Po, shumë, jashtë mase, kam gërë shumë lunë. Ju pyetën se kush ishte djali? Po, e morën veshatë. Nuk tentuan të takoni familjen, edhe pse djali ju kishte kërkuar që ju të jetonit me atë? Nuk tentuan. Nuk pranoj familja juaj që ju të vazhdonit jetën me atë? Nuk kam pasur me komunikime për një periudhë, si ta them, shiesh asë ndryshe nga ata. Shumë e urryer. Nga kush? Po nga vlezrit, nga njerëzit, nga fisi. Nuk dilja fare jashtë. U izolove? Jashtë mase. Kam ma rrugën, o t'i kanë në shkumbin, të peja një vetëvrasje. Në atë moment që njëse mund me kap ambulanca rrugës, me kapin këshu njerëzit që duke të i lajmëron që unë qaja, beja këshu dhe... Ishte momenti që undave me familja? Po, undava me familja dhe nuk doja me jetën time. Se ma gjenon gela filikat vetëm. 28 qëshorë, 1986. E kujton atë ditë? Po, ka lindur në ora 5 të mëngjesit. Në orën 5 të mëngjesit? Po, 5 të mëngjesit. Aty mësove dhe gjinin? Po, pa tjetër. Pa tjetër. Se dhe emri një avun ato aty të mamijet aty. Emri. Sa qëndrove më bajzën? 2 muaj fiks kam të qëndruar. Momenti që linde, kë njoftove të parin? S'kisha këtë njoftoja. Familja nuk të erdi, as ditën që sëmën... S'kisha këtë njoftoja, unë as vetëm mas ja një muaje, me ka ardhur mamaja fshehur azi. I ka thënë babit, po. I ka thënë babit që dojë këtë motra ime në Elbasan, dhe i ka i për treni dhe ka ardhë në prejnjas. Të spitali. Po. Dhe në atë momentun, bilës me karanë të fikë, kur pash, e fjallë që... Sa do me lanë vesë të rrugës, prapë erdi me kërkoj, erdi me... Ti ishe vedishme që do fëmija do rritesh në institucion? Po do rritesh në institucion se ku do veja, ku do përfundoja, sepse ma më vënë kusht. O do rëzo fëmijin ose një nuk të qasim, nuk të pranoj. Ky është kushti që të vendosi familja? Po. Ndërko, babajin e vajzës si e njoftove, që ti ishe bërë nënë, sa i diri në këtë moment nuk dinte asgjë. Po, në momentin kër këthejmë nga prejnjas i unë, dhe më dhe një vlaj më pret aty në prejnjas, që zbes nga ambulanca. Dhe nuk vete në shtëpi, vete të quni tezës. Aty pastaj, shkëputëm nga aty dhe i hipi trenit vetën po gradec. E kërkoj, më ndimoj zoti, doli për para këshu, diskutova, këtu është ma beti. Nuk këtheu përgjigje, jo pa ande, jo pa këte e pashë. Si këti lajmi, kur i thej që ishë bërë nënë? Ku e ke vajzën, thash unë e dorëzova në bevotropin e korqës. E dorëzova i thash, s'kisha për kraj, thash, ti nuk erdhe me, nuk me kërkove me.
Jo, unë kam ardhur, tha, po kam pasur, kam kërkuar, tha, po kam pasur frikë nga vëllezërit e tu, tha. A ishte dhe takimi i fundit? Po.